Edisona të përshëndes, 3 muaj në gjendje të rëndë dhe në nënkujdesin intensiv të mjekove, 26 vjeçari nuk ka mundur të mbijetoj plagove që mori si pasojë e shpërthimit me tritol në banesën ku gjithu në banesën ku ai jetonte në qytetin e Elbasanit. Mund ta rikthejm të gjithë ngjarjen, çfarë ka ndodhur dhe detajet e tjera të lutem. Ju përshëndes Fabiola, fatkesisht lajmi i trisht të mbërritur për familjarët e 29 vjeçarit Enea Themollari, i cili ndroi jetë ditën e sotme. Dhe fatkesisht ai nuk mundi që t'i ndjetoj plagëve të marra si pasoj e shpërtimit të sasisë të lëndës plasëse të vendosur në derën e dy motrave Alda dhe Gjovana Nikoli në lagjen banesa të qytetit të Elbasanit rreth 3 muaj më parë. Pavarësisht se i riu u trajtua me njëherë në spitalin e Elbasanit dhe u dërgua për trajtim të specializuar në spitalin e traumës në Tiranë, sërish plagët kanë qenë shumë të mëdha duke ja bërë të pamundur ta fitonte luftën me vdekjen dhe ka mbyllur sytë ditën e sotme. Ngjarja në fakt ndodhi 3 muaj më parë në banesën ku jetonin dy motrat Nikolit, të cilat tashmë janë larguar sipas dëshmive të banorëve të lagjes ku ato jetonin, janë larguar pasi ka ndodhur ngjarja e rëndë dhe tashmë policia është duke e hetuar këtë ngjarje edhe duke i shtuar akuzën e vrasjes. Pasi edhe pse ishte aksidentale, kjo ngjarje fatkesisht përfundoi me humbjen e jetës. Pasi i riu i cili jetonte në banesë ngjitur nuk kishte asnjë lidhje me dy motra të Nikolit, të cilave ju vendos edhe sasia e lëndës së plasëse. Ai ka qenë duke lëvizur në ambientet e brendshme të banesës së tij në momentin kur ndodhi shpërtimi, pak minuta pas të mesnatës dhe është plagosur nga dera e cila i shpërtheu si pasojë e fuqisë të lëndës së plasëse, duke goditur në kokë dhe duke shkaktuar dëmtime të shumta të cilat në fund i morën edhe jetën. Është ngritur në fakt që ditën kur ndodhi ngjarja edhe grupi hetimit i cili nën drejtimin e prokurorisë Elbasanit po punon për zbardhjen e plot të kësaj ngjarjeje, dyshohet për të paktën dy persona të përfshirë në këtë ngjarje të rëndë. Deri më tani duhet të riteksojmë se hetimet nuk kanë përparuar shumë për shkak se personi i cili është filmuar nga kamerat e sigurisë në lagje që vendos sasinë e lëndës plasëse në derën e banesës me qira që ishte marrë nga dy motra të Nikolit, ka qenë i mbuluar. Çka do të thotë është shumë e vështirë për t'u identifikuar dhe për të pasur një emër konkret se kush është personi i cili ka vendosur lëndën plasëse. Kujtojmë që motra të Nikoli vazhdimisht kanë dhënë edhe deklarata, duke përmendur edhe emra të personazheve të botës së krimit me të cilat ato ka thënë se kanë pasur komunikim dhe shpeshherë kanë pasur edhe konflikte dhe dyshoni se një nga këta personazhe i ka vendosur edhe sasinë e lëndës plasës dhe në derën e tyre. Por deri më tani të paktën nga policia e Elbasanit nuk ka informacione zyrtare në lidhje me deklarimet e bëra prej këtyre dy personazheve, të cilat, siç e thash dhe pak më sipër, janë larguar nga lagja ku jetonin më parë. Ndërkohë që familjarët e 29 vjeçarit mes trishtimit për humbjen e të dashurit e tyre, sot janë të detyruar ta përcjellin në banesën e fundit për shkak se një djalë fare i ri humbi jetën pasi u ndodh fatkeqësisht në momentin e gabuar në vendin e gabuar duke marrë plagë të rënda në kokë të cilat në fund i shkaktuan atij edhe vdekjen. Urojm që të zbardhet nga ana e grupit hetimor gjithë ngjarja. Edisona, unë të falenderoj shumë për këtë raportim të drejtë për drejtë dhe informacionet që përcolle.